kur të rritët rroga, mos e rret luksin. Do më thonë, nëse të rritët rroga, mos i hargjoti 200 viton, 200 i hargjon, ose 500 i hargjon, shqip të hargjra e viti. 200 viton, 2000 i hargjon. Po, ka borek pa jogurt. E, do më thonë, po që e s'pjeg e ke mërgjimi, po. Borek pa jogurt. Edhe, tash, do më thonë, nëse i fiton 300, hajde, qarro se veti 120 hargjoj. Punon, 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 mas një vjeti, je edhe maj aft, ki përvoj ma shumë, merë përgjithsi ma shumë, në kompani, ose që do pune që bën, dë bëhet 500. Kur dë bëhet 500, bënja vetit që arrose pak, bënë 150. Edhe, qërë, këtu dalimi është 100. Këtu dalimi është 180. Këtu dalimi është 350. Edhe nëse i mdidh 1200, edhe këtu sopë bën 2160, edhe këtu sopë bën 4200, do më thonë ti, shembul për 3 vjet, i ki një 7000 euro, 7560, 7560 euro. Të kursime. Të kursime. Hajde vitin tjetër, për 5 vjet, të bëhon një 20000 euro. Tash, a, ja kenis me 200 euro, tani të bëhon 600, e të bëhon 800, mas 5 vjetve, 800 nëse si... E keni atë formë, tha vi, mas 5 vjetve, po vi për impunë se 800 euro. Qeve tash, do me thonë, i grumbullon, i kursen 20000 euro.